Prononcimi lidhje me projektin Adhuroj Allahun. Një projekt që duhet të jetë projekt i secilit njeri në jetë. Se njeriu nuk është i krijuar kot, është i krijuar për një qëllim, ajo është të adhuron Allahun fuqiplot, krijuesin e qiellit dhe tokës. Andaj në shumë ajetet të Kur'anit, Allahu i thrit njerëzit, i thret njerëzit, u'budu rabbekum, adhurone Zotin tuaj, adhurone Allahun, malekum min ilahin gajri, se ju s'keni Zot që meriton adhurim përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kështu që ajka e kuptimit të jetës, esenca e krijimit të qiellit dhe tokës është njohja dhe adhurimi Allahut dhul gjelal. Shpirti njeriu mbetet i vobekët, mbetet i varfur, mbetet bosh pa e njoft madhinë Allahut dhe pa adhuru atë. Njeriu çdo herë do të ketë nevojë për Allahun dhe kjo nevojë kur nuk i kryhet, nuk i përfundon atij njeriu derisa takohet me Allahun subhanahu wa taala. Dhe për këtë shkak, lumt ata që janë dyert që i çojnë njerëzit ka Allahu, që bëhen sebep që njerëzit të njohin Allahun dhe të njohin obligimet dhe adhurimet karshi Allahut. Ishte një ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke ecë e me tek ishte hypur në gomarin e tij apo ndevën e tij Muadh ibn Jabelin. Dhe i tha o Muadh, a din cili është obligimi i njeriu karshi Allahut dhe obligimi i Allahut karshi njeriu? Tha Muadh ibn Jabelin, Allahu dhe pejgamberi i tij e din. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o Muadh, obligimi i njeriu karshi Allahut është të adhuron atë dhe në këtë adhurim mos i bën askënd shirk ortak. E pastaj tha, e obligimi i Allahut karshi këtij njeriu është që çdo njeri që adhuron vetëm Allahun dhe nuk i bën shirk, detyrimisht ta shtin në xhennet. Por rruga e adhurimit është rruga e xhennetit. Rruga e adhurimit të Allahut është rruga e fitimit në dynjë dhe në ahiret. Dhe në lidhje me këtë, disa djemë të devotshëm dhe zellshëm kanë nisë, do thot, projektin Facebook Adhuroj Allahun, që besimtarët t'i nxisin, t'i stimulojnë, t'i motivojnë, t'i inkurajojnë që të adhurojnë Allahun me lloj-lloj adhurimesh që ne i ka mësuar neve Kur'ani fisnik dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe lloj-llojshmëria e adhurimeve na bën që mos mërzitemi prej adhurimeve dhe na bën që të vazhdojmë në të, ashtu sikur të thot Allahu Kur'an feida faraqta fansab, dhe ku ta përfundosh një adhurim, ngritur për tjetrin, dhe kështu vazhdimisht duke adhuru Allahun me lloj-lloj adhurimesh, ne i afrohemi atij fesjud wa qtarib, bëni sejdë Allahut dhe adhuroju dhe adhuroj dhe afroju Allahut subhanahu wa taala. Elusim Allahut na bën adhurues të vërtet dhe të sinqert të Allahut, dhe të fitojmë ndihmën dhe përkrahjen e tij dhe të realizohen premtimet e tij për ne në këtë botë në ditën kur dalim para tij. Elusim Allahun të jap suksese dhe bereqete dhe të mira këtë dynjë dhe të mira në ahiret. Zoti ju shpëlbof. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.